Nena. Pikë së pari, unë jam shumë krenare për vajzat të zonja si ti. Shumë faleminderit. Shumë krenare për nënën tënde. Besoj që ajo është një grua jashtëzakonshme për gjithë sakrificat që ka kaluar, por mbi gjitha që ka zgjedhur veten. Shumë faleminderit, Luana. Qa po mendon ti tani? Po mendoj që kom me pa dikant shtëpisë. Edhe ajo është gjëja që të emocionon edhe të gëzon më së shumti. Ku? Në fakt, mas këti rëfimi, unë nuk do të mbaj më gjatë. Ti e përmënde krejt padashje, pa e ditur se kush ka munguar më së shumti, dhe me thënë të vërtetën, mua nuk vjen të bëj as një pyetje që mund të mendohet, po dua të them shkovra po tek dhoma e njëshit. Ta dosh! Ta dosh! Sojë, në s'ka qika jeme. Së më tamë. A për më sa më një jam, a? Me dhe që? Jo. A që ti për më shetë televizorë, në për që hejë dhe qurë. Për se koblët. Ka dole. O, të holë zemën. Koj. Majmoni, ja? E di. Ka zëve sa që s'di. Me ne sonte janë motrat e Nenës, Nita dhe Suela. Mi mbrëma! Mirëmbrëma, Luana. Hajde ullu, se s'po di ka. Sa të bukura jeni të treja. Faleminderit shumë, edhe ju po ashtu. Nita është motra e madhe, a? Po. Unë e dyta. Kjo e dyta, kjo ma e vogla. Qa do i thoni sonte Nenës? Edhe njerë nuk të kuptova? Qa do i thoni sonte Nenës tem? Si po e shjeni në këtë rrugtim të fermës? Nenës, mu i mi thonë vitë që du të mu ba me e fortë se sa është. E di që është një vajzë ambicioze, që së dorëzu asë njëherë kur. O, i ndërë ka më shumë. Si jam mësu. Pa folë! Që që është mami? Albiu si gogi, Gjiljona, krejt. Krejt A u mjena. kon smutë nëjsen? Në? A u kon pa qefa nëjsen, ju? Pak është, po ju mu brengos, ti rriqet, rahat, mirë është e. Mos u ba marak se mirë është, kur tamë është mirë, aja neve në komës. Ti rahat me konë mirë, okej? Okej, do me bo më i me nejtë. Mund është me nejtë, ama a kisha pas mundësi me apë dhe disa këshilla, si motres, Luana? Pa tjetër, tani koha është vetëm për ju, nuk jam lënë me njëra tjetërën, kështu që Faleminderit shfrytëzojeni shumë. kohë. Sa i përket disa qeshtjeve që janë kriju këtu, disa situatave, pak në ke mërzit në gjithve. Unë e di që pak a shumë është loj, po na njerëz jem gabojmë gjithë. E di. Gabimet janë si njerëz të vdekur. Njeri kur des nuk kthehet ma. E di. Njëjtë edhe gabimet që ashtu janë, nuk kthehen ma, u kryja i gabim. Po. Kështu që ti nuk i nevoj më mërzit, se nuk i për shka, na ki neve për gjithë shka. Unë e di që ti e ke kuptu gabimin tanë, du është më përmisu, edhe di që je përmisu, kështu që nuk i nevoj as pak më prëngos. E dyta, në gjykatë këtu nuk je, unë e kuptoj që është reality show,
Po prapë se prapë, se cili person besoj që e ka atë personalitetin e vetë brenda vetës që nuk e shfaq asnjëherë. Po ta tham këto se po të që po je te i mase sinqert, kështu që senet tua, gjonat tua familjare, jetën tonë personale, nuk i nevojë me ja tregu askujt. Së është e jotja, është private, edhe s'ka që intereson kërkujna për ty kur gjëvish. Ti ki shumë qka, shumë sene që me kallëzu për vetën tonë. Qysh i ke marrë hapat e parë për punë, qysh e ke gjetë biznesin tanë. Ki shumë sene një që me kallëzu. Nita, vetëm një detaj, është mirë, do më thënë, nuk na lejon shumë informacionet nga jashtë. Krejtë në rregull, unë besoj që këto janë disa këshilla, jo informacione. Pa diskutim. Prapë se prapë, vazhdo. Leje të lirë të bëj lojën e vetë dhe mënyrën si ajo e shijon fermën. Megjithatë unë e di që motra si ato të mirën. Krejtë në rregull, kjo lojën e vetë mundet me vazhdu, që tash, që të vazhdu. Është shumë okej. Edhe sa i përket role, kjo Nena Zero kanë që shështa e fjalla. E mira halku të zeza vetit. Kështu që kjo nuk ka nevoj për mu bo mu një njerës tjerë mirë me e qitë vetën keq. Se kërkush nuk o të e bacen, edhe s'ka nevoj as kjo me bo. Besoj që Nena mesajet e tua i mori të plota. Suela, sa të ka marrë malli për Nenën mi? Shumë, nuk e di, nuk e mësu pa tonë, nuk e di. Si e mësu pa e parë çdo ditë, Por jemi ditë nga doda. Shumë e frojda. Jo, qështu se kena bo, qështu Suel? Se ta është vishë u mërzitë dhe më Shujtë se tani mërzitë dhe momin. Nuk i nevoj me toj. Ej, më i bun? Krejt grupa. Mirën, me cien kena ardhë, beba më ka thonë me të përqovë. O, ja, o zemë. Nuk nga kalon me shumë. tani edhe për qafimin e fundit edhe do më duhet ju ndaj me shumë keqardje. A ke shumë shej? A ba me marë krejt, mos me këthy ma? Jo, nëse doni mund të futen edhe ju me të. Jo, na kështu nuk jena njerë që dollën para kamera, po Nena nuk di ka na ka dollë. Na nuk i kemë qef kamerat. Del gjithmonë njërin familje. Okej, bro. Mos ta vonojmë as ta Nenën, për shkak që i keni edhe ju punën e juj. Shku me registruar në kontaktisht. Për i me, e registrua? Ta shku me registruar. O, zërë, që ka dole ti. Takoni edhe Nenën e pres të kthehet me mua tek arena e brendshme, tek fermerët e tjerë. Unë me ditënjë me një të vjetë, pas në fokën e këtë botës. Shihëm kësmet. Faleve në momit, avion si gogit, Gjiljanës kejve. Shumë edhe lupit në capët kejve në falja. Shumë, okej? Por mu mos jam një. Edhe këtë në qizmi keqa, në i qami të janë një zotë në në të jo, se jo, ham bëllet njeri. Hërë, mojtë hërë gjatë, okej? Metë në kokë, u kry. Që shtojnë këta shqiptarët të Shqipërisë, kokë, gocë. Kaj, Fola moment. Shihëm. Kujdes në rrugës. Fola bebës shumë, thuj që e du shumë. Falat ka bo shumë edhe e ti. Kujdes. Suela, Anita, ju përqafoj dhe unë fort, faleminderit që ishit me ne sonte. Lona. Suela, ty të përqafoj pak më shumë. Faleminderit shumë edhe në ty. Okej. Themi në studio, ndërkohë që e ndjekim edhe kthimin e Nenës, po nuk dua që më dëgjoj. Kam përshtypjen se janë pikërisht këto momentet ku lejnë gjurmë fort tek fermerët tanë dhe megjithatë kuptojnë edhe limitet dhe dimensionet e tyre. Dhe pranojnë veten ashtu siç. Aq më tepër me një histori të tillë, Luan, lufta është mizoria më e madhe që njerëzimin e ka shoqëruar që në krye të krijimit të tij. Kosova në rastin konkret, post lufta është një fenomena më të errët në planet ku traumat e post luftës janë aq evidente në atë vend. Unë nuk kam fjalë se edhe vetë jam në një rast gati përfshirë pak edhe jam vërtet u emocionova shumë nga historia. Do t'i kem pak kthimin e Nenës.
Qënë të thesi. Shumë tremët. Shumë bukur. Kemi në studio? Më falë Castro, se të ndërpreva për të parë kthimin, po më thoje diçka me rëndësi në lidhje me një situatë tënde? Po, që në fakt edhe nuk doa shumë që të flas, megjithatë ta thash, traumat e post-luftës në Kosovë janë aq të frikshme, janë rastet Absolut. aq të shumta, saqë ndonjëherë i bëj dhe thirrje edhe shteti apo instancave ande që të merren shumë në fakt, sepse është një shoqëri e gjithë që edhe pas mbi 25 vitesh po e vuan. Traumat janë ende aty thellë. Unë uroj që gjithçka të jetë mirë. Faleminderit. Mirë.